Lëvrimi i letërsisë shqipe në gjuhë të huaja dhe arritja e saj tek lexuesi paraqet ende një sfidë në ditët e sotme. Kapërcimi i kësaj sfide dhe gjurmimi alternativave për ta sjellë lexuesin më pranë letërsisë shqipe në gjuhë të huaj kanë mbledhur në një konferencë shkencore shkrimtar dhe studiues të letrave shqipe. Studiuesja Floresha Dado, shkrimtari Sabri Hamiti, akademiku Francesco Altimari dhe studiuesi i letërsisë shqipe Xhevat Lloshi hodhën tezat e tyre për të bërë të mundur zhvillimin e mëtejshëm të letërsisë shqipe në gjuhë të huaj. Duke bërë një panoramë të letërsisë shqipe të shkruar në gjuhë të huaj, nisur që nga Gjon Buzuku në latinisht e deri tek Ismail Kadare në ditët e sotme, i përkthyer mbi 50 gjuhë të ndryshme të botës, Dado thekson domosdoshmërinë e shtimit të intensitetit të përkthimit të letërsisë shqipe në gjuhë, si forcim edhe për vetë identitetin e historiografisë letrare shqiptare. Problemi shkencës letrare sot është edhe një vizion më i gjerë në interpretimin e zhvillimit të letërsisë nga fillime deri në ditën e sotme. Sepse vlerat e letërsisë më të mirë, si aspekti identitetit kulturor, duhet të shkojë një horizonti më të gjerë pritjeje përtej atij të lexuesit shqiptar. Sepse gjuhët e tjera i japin letërsisë son një qytetari tjetër. Dhe arsyeja kryesore është se çështja e njohjes së letërsisë son përmes marrëdhënieve me gjuhët e tjera nuk është trajtuar asnjëherë si çështje e historiografisë son letrare. Shkrimtari Sabri Hamiti thekson se shumë autorë shqiptar kanë tematizuar në botën shqiptare në gjuhë të huaj, duke paraqitur vështirësitë e saj për të arritur tek botëkuptimi i lexuesit të huaj. Autorë të mëdhej shqiptar kanë shkruar vepra të rëndësishme letrare në gjuhë të huaja. Ky fenomen kulturor prek letërsinë shqipe që nga fillimet e deri më sot dhe shtron çështjen e përkufizimit që është letërsia shqipe. Ajo që shkruhet në shqip apo ajo që shkruajnë autorët shqiptar duke tematizuar botën shqiptare. Duke pohuar dy alternativa, çështja nuk përmbyllet, përkundrazi hap çështje të reja shumë për diskutim. Shumica e këtyre autorëve janë dygjusorë dhe kanë provuar e kanë shkruar letërsinë shqipe në gjuhë të tjera, që thekson dysinë autoriale në aktin krijues dhe komunikimin e ndërlikuar të veprave të autorit në gjuhë të ndryshme. Është çështje e ndërlikuar ku vihen në konkurrent gjuha e nonës, amtare me gjuhën e kulturës të mësuar, të artikuluara letrarisht në gjini shkrimore kaq të ndryshme si që është poezia apo traktati letrare. Dado vënë dukje se trajtimi i historiografisë letrare shqiptare duhet të marë parasysh disa faza të rëndësishme të saj. Diskutimi kësaj teme që se shtam hap një dritare në konceptimin e historisë e letërsisë shqiptare, na ka orientuar që në kuptimet e konferencës, specifikat e këtij zhvillimi të ndiqen në katër faza historiko-letrare. Faza e parë, ajo e përkthimit dhe dygjuhësisë letërsisë shqiptare shekut 16-17 në vazhdim, kur gjuha e shkrimit është latinishtja dhe italishtja ose gjuhë tjetër. Shfaqja e kësaj letërsie shihet në kontekstin e zhvillimeve historike e kulturore që solli rilindja evropiane, kohë në të cilën ndodh fenomeni Buzuku, i cili konfirmoi për herë të parë gjuhën shqipe si gjuhë letërsie. Hamiti thekson se shkrimi letërsisë në gjuhë të huaj ka përbërë dhe përbën një urë komunikimi me vendet e tjera. Zgjidhja e gjuhës huaj për shkrimin letrar duket jetë bërë për një domethënie apo për një forme, para lidhet me destinimin e tekstit, kërkimin e lexuesit, shpalimin e botës shqiptare para një bote tjetër. Zgjedhja e dytë është më letrare dhe ka të bëjë me krijimin e traditave të munguara të formave letrare në këtë gjuhë dhe letërsi. Përfundimisht trajtimi i fenomenit letrar alternativ në gjuhën e shkrimit letërsisë edhe sot edhe nesër do të hulumtohet në nivel të krijimit e të komunikimit letrar në udhën për sistematizimin e këtyre vlerave që pritet të jenë synimi qëllimi studimeve të tjera letrare. Historia Skënderbeut e Barletit është libri themeltar i letërsisë dokumentare identitare shqiptare, i shkruar në latinisht në mënyrë që kjo letërsi identitare të bëhej universale.
Ndërkaq, akademiku Francesco Altimari theksoi kontributin e madh që ka dhënë letërsia e arboreshve të Italisë, ku një ndër ta ishte edhe Jeronim Derada. Këtë revolucion letrar dhe gjuksor në botën e letrave tone bëri në frimën e vrushme romantike me veprën e vetë letrare dhe me veprimtarinë e tij të përgjithshme kulturore Jeronim Derada, që soli edhe një ndërrim historik me gjithse të kufizuar dhe të statusit sociolingvistik të arbërishtes, si që vëren Vincenzo Gualtieri, arbërishte ishte para ti një gjuhë e virgjer për saj përket traditëve letrare, por ishte edhe jo ku mendimi ti materializohi në mënyrë natyrore. Në letërsinë re romantike të qelur nga botimi në Napoli të poemes këngët e Milosaut në vitit 1836, inaugurohet një model letrar di gjukësh, italo-arbreshë, por ku të tri këto gjukë historike të jo vetëm arbrishtja dhe italishtja, ki në fush, duke përfshirë dhe greqishten, që në duke nuk duke në këtë skem di gjukësor italo-arbreshë. Studiuesi Gjevat Loshi saktëson se përkthimi është instrumenti i cili duhet t'i jepet rëndësi në mënyrë që letërsia shqipe t'i komunikohet vendeve dhe kulturave të huaja. Përkthimi hap pas hapi e zgjeron pjesëmarrjen e letërsisë sonë në letërsinë botërore e çon në duart e lexuesit botëror. Kjo nënkupton që edhe gjuha shqipe nuk mbetet një guaskë mbyllur e cila e mban brenda perrën e vetë, për kundrazi, në përmjet përkthimit, vlerat e veta ajo i derdh në thesarin ndërkombëtar. Ndryshe nga studiuesi Gjevat Loshi, Dado shpreh se më shumë se sa përkthimi letërsisë shqipe në gjuhë të huaj, rëndësi duhet i jepet studimit shkencor të saj. Problematikat e marrëdhënieve të letërsisë me botën tjetër janë të shumta dhe përfshijnë një varg aspektesh të brendshme dhe të jashtme. Më e rëndësishëm se njohja e hartës së përkthimit të letërsisë shqiptare, mendoj se është diskutimi shkencor mbi specifikat e kësaj marrëdhënieje. Originalia, pra letërsia jonë, është poetika e pa, që krijon një raport të veçantë me poetikën e ligjërimit letrar tjetër. Pra, janë dy procese krijuese që duhet të gjejnë një rrjedhë harmonike midis tyre. Letërsia shqipe e përkthyer në gjuhë të huaja apo e shkruar drejt për drejt në këto gjuhë nga shkrimtar shqiptar të diasporës, dominohet kryesisht nga përkthimet e veprave të shkrimtarit të njohur Ismail Kadare, e pasuar nga Fatos Kongoli dhe shkrimtarja e diasporës Elvira Dones.